Apeli drejtë dhe racional, kështu e kanë cilësuar thirrjen e kryeministrit bullgar Bojko Borisov për dorëheqjet e Gruevskit, analistët Nano Ruzhin dhe Alajdin Demiri. Sipas tyre, Borisov ishte lideri i parë i cili veproi në drejtim të qetësimit të situatës në Maqedoni, duke kërkuar dorëheqjen e Gruevskit. Ajo është një apel i pazakont, por duke parë parasysh se Bullgaria më shumë vëmendje po i ndjek ngjarjet në Maqedoni, ajo është një qasje racionale. Qasje e cila thjesht është një nga kushtet që të arrihet deri në qetësimin e situatës në Maqedoni. Thirrja e tij është në rregull. Thirrja e tij nuk ishte aq armiqësore e as kërcënuese, por thjesht shprehje një vlerësimi të real politik, se në politik ekziston fillim dhe fund, dhe se ndoshta pas fundit mund të ktheheni sërish e tjerë. Kështu që politika duhet të kuptohet nga dimenzionet e tij demokratike, ndërsa ata që kanë bërë krime, ajo është çështje tjetër. Intervenimi i tij është pastër politik në kuptim se politika nuk mund të uzurpojë qytetarët, shtetin, mendimin e lirë e as rajonin. Është e çuditshme se Bullgaria në këtë fazë u vënë në pozitat e opozitës dhe u vënë në pozitat e LSDM-s, Gjellësisë Saebit, dhe trajtuan në një mënyrë si një kryeministër të ardhshëm. Ajo që është e rëndësishme se pozicionimi i Bullgarisë është për ruajtjen e Maqedonisë, që është një rrisi në këto raporte dhe rregullimin e brendshëm shtetëror me të cilët Bullgaria përqendrohet dhe i jep përkrahje kësaj politike të LSDM-s dhe i jep përkrahje unitarizmit në Maqedoni dhe hek dorë nga ato embargo dhe ato qëndrime që më pari kishte paralajmëruar. Analistët kanë arsyetuar edhe pritjen dhe trajtimin e liderit të opozitës Zoran Zaev nga kryeministri bullgar. Sipas tyre, trajtimi i Zaevit si kryeministër tregon për përkrahjen e ndërimit të politikës. Ajo është një shenjë e mirë, vlerësimet e Borisovit, i cili është i afërt edhe me Brukselin, edhe me Washingtonin, janë në rregull. Sigurisht që pak del nga shprehjet e zakonshme diplomatike të liderëve ballkanik, por në perëndim, në shtetet me demokraci të zhvilluara, liderët opozitar kanë pothuajse funksion të njëjtin në trajtimin e liderëve të caktuar. Madje kishim rast edhe me krizën në Ukrainë. Vizita e Zaevit në Bullgari, sipas Nano Ruzhin, ka thyer edhe stereotipat për bashkëpunimin e të majtës me të djathtë dhe se me ardhje në pushtet të së majtës mund të përmirësohen marrëdhëniet me fqinjet. Kjo praktikë sipas tij duhet të vazhdojë edhe me vendet e tjera fqinje.